këtu i kemi disa vija të studios, edhe bash qëllova me shkel, bash atë në mes të vis, mu prishën këpucat. O, më mirë, jo, drejt Klan Kosovës, për një palë këpucat të reja. Mirë se erdhe Mali, falim derit që e bashkë me neve. Derit që më keni këtu. Knaci, me pa emra të rinë muzikë dhe me pa djemë të cilët nuk hezitojnë me apliku në një festival pëse nuk kanë qenë ma përpara të famshëm, sepse shumë kush mund të mos aplikoj duke pa si dinë që unë nuk jam i famshëm edhe s'po aplikoj, kështu që e ke hap edhe një rrugë për të rinë të shumë të cilët mund të kenë këtë dilim ose jo në mendjen e tyre. Ishte për ty shumë mendim nëse duhet të aplikosh ose jo, nëse ki një shansë për me uftu ose jo? Shumë jëmë konë në dilema me aplikua jo. Kom pas raste që jëmë konë shumë me vetëbesim, po aplikoj, angre kom shumë të mirë. Gjithë që shka më pranu, tani mas 5 minuta, s'ko shansë po pranu. Në më thonë, nuk konë interesant, nuk konë mixin, ndjenja, nuk konë gjithë 5 minuta ndrëj, gjashtu. Po prap, ja kom dalë dyqysh që me bindë vetën, oke, okay, aplikoj, nuk... Dhe më thonë, që ka më të mendohë me keqja. Mos me uftu. Mos me uftu eq, ama ke kundër ta, e kanë këshyri mellën, e ka, ju ka pëlqyju. Edhe në fund fitova krejt. Edhe në fund fitove krejt. So, interesant që je dikush që asë nuk e pas karierë muzikore, asë nuk e pas asë një kong tjetër, edhe vjen, aplikon, thirësh edhe fiton. Oh. Se jam syve, festivalit kongës, që ka të shtyri me i hykë saj rrugë? Eurovisioni, e kena këshyri gjithë me familje Eurovisioni shumë. Festivalin rëtëshës jo qaq, se kom dit asë që për me